Shkencës Shqiptare ju dedikua edhe një libër, është vepra AJO, e cila sot u promovua nga autori Muharrem Elezi. AJO është vepra letrare e autorit Muharrem Elezi, ku femrat shqiptare dominojnë si narrator kryesor në librin të promovuar të enjtën në Gjilan. Përmes përmbledhjes tregimesh të autorit të bazuar në përvoja jetësore, përshkruan botën e mistershme të karakterit të femrës, duke shpalosur konfliktet, nënshtrimet, izolimet, vuajtjet, pozitën dhe luften e saj për liri dhe barazi gjinore. Dua ta falenderoj zotin Muharrem, që më ka ofruar besimin e ti për ta marrë librin, për ta redaktuar dhe për të pasur një përvojë të përbashkët në punë, në gjatë cilës përvojë e theksoj që zoti Muharrem ka qenë shumë korrekt edhe puna ka përfunduar shumë mirë. Ajo që ka ndodhur me shumicën e raseve është inspirimin nga sfondi jonë në nënversohet, në nënçmohet, dhe ashtë ma tepër edhe për buzët. E kalura jo në dhimshme shpesh shiet si gabim, diçka e si kleqme, apo e të mërshme, si varfri që nuk ja blen të përmendet. Ky është libri i par i autorit Muharrem Elezi.